Të ndëruar shikues, mirëmbrëma. Deklarimet e ditëve të fundit në Kosovë, por edhe në Serbi dhe retorika e zhvilluar politike po paraqet shqetësim për Bashkimin Evropian. Në prag të takimit Kurti Vučić në Bruxelles, BE thot se politikanët e lartë të dy palëve do të mbahen përgjegjës për çdo përshkallëzim që çon në rritjen e tensioneve. Bashkimi Evropian ka ftuar liderët politik të Kosovës dhe Serbisë që më njëherë t'i japin fund retorikës nxitëse dhe veprojnë me përgjegjësi. Në një deklaratë nënshkruar nga zëdhënësi i BE-s, cilësohet shqetësuese rritja e retorikës nxitëse që po ndodh së fundmi në mes të zyrtarëve të Kosovës dhe Serbisë, në veçanti deklaratat për luftë dhe konflikt në Ballkanin Perëndimor. Politikanët e lartë të dy palëve do të mbahen përgjegjës për çdo përshkallëzim që çon në rritjen e tensioneve dhe potencialisht dhunës në rajon, tërhiqet vërejtja në përmjet të kësaj komunikate, kushtohet gjithashtu se të dyja palet duhet me njëherë të japin fund armiqësive të ndërsjela dhe deklaratave të rrezikshme. Ky reagim i Bashkimit Evropian vjen pas rritjes së tensioneve në relacionin Prishtinë-Beograd, por edhe në prag të takimit të radhës së liderve të parapar të mbahet me 18 gusht. Andaj zëdhënësi i BE-s në përmjet të komunikatës e lëshuar për shtyp, pret se liderët në takimin e radhës do diskutojnë temat sfiduese, sepse siç nënvizohet, të gjitha çështjet e hapura do adresohen përmes dialogut. Bashkimi Evropian njëkohësisht rikujton se arritja e marrëveshjes gjithëpërfshirëse ligjërisht obliguese për normalizimin e plotë të raporteve në kontekst të dialogut kërkon një klimë e cila do t'i kontribon të kthimit të besimit, pajtimit dhe raporteve të mira, ku marrëveshjet e së kaluarës respektohen dhe implementohen në tërsi, ndërsa nuk kanë vend veprimet dhe deklaratat të cilat nuk janë në përputhje me interesat e përgjithshme dhe qëllimet strategjike të rajonit.